Unë do të kem mundësinë t'ju prezantoj një fermer të ri. Siç po kuptoni, dy ikin e dy të tjerë vijnë. Ka ardhur Ermiona dhe do vijë dikush tjetër. Ermiona, si të pritën? S'më the? Shumë mirë, shumë mirë. Si duket atmosfera aty? Si? Si duket atmosfera? Si duket atmosfera? Ftohtë. Ftohtë. Kam ftohtë. Okej. Ftohtë në po, kuptimin, në kuptimin figurativ të fjalës, pra, apo... Jo, jo, mënyrë të vërtetë, kështu kam ftohtë. Atëherë, ju lutem më mundësoni lidhjen, dua t'ju prezantoj me fermerin më të ri që do të bëhet pjesë e Ferma VIP. Ai është një artist multidimensional, gjendet shumë pranë jush, është në fermë, unë do t'ju ftoj ta shihni në ekranin tuaj dhe do të ftoj njërin prej jush, nuk e di kush do vetofrohet, ndoshta Iliri, të dali jashtë edhe të më ndihmojë pak sepse ka gjetur, është një artist i lirë dhe ka gjetur një mënyrë krejt origjinale për të hyrë në fermë. Ai ka dashur që të hyjë me gomarin mbrapsht, duke i hipur gomarit mbrapsht. Ja tek e kemi. Zonja dhe zotërinj, është Klod Dedja, pjesë e fermës. Klodi, mirëmbrëma! Mirëmbrëma, Klodi! Ej, mirëmbrëma! Mirëmbrëma, mirë se vjen tek Ferma VIP! Shiko, ju lutem pak qetësi, se kam kam këtë udhëtarin tim, bashkudhëtarin tim që është shumë emocionuar, ë? Okej, po qetësi. Ne po rrim qetë, ne po rrim qetë. Po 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 presim. Është fantastic, po. Po presim, po presim nga ti. Atëherë mirëmbrëma Klodi, mirë se vjen. Ti je fermeri ynë më i ri. Ju dua. Pjesë e kastit, ke, ke vendosur që të hysh në fermë duke i hipur gomarit mbrapsht. A ka ndonjë signifikat, ka ndonjë kuptim? Yeah. Okej. A ka ndonjë kuptim, Klodi, pse ke dashur t'i hipësh gomarit mbrapsht? Po, nuk ka gjë më të bukur sa të ecësh drejt duke ecur mbrapsht, edhe mendoj se gomari është dhe një simbol i jashtëzakonshëm i i së mbrapshtes, por në fakt jam duke trajtuar si një udhëtar i jashtëzakonshëm, pastaj më kujton shumë shumë gjëra magjike. All right? Dhe dhe sigurisht që të ecësh mbrapsht nuk do të thotë që mos ecësh përpara. Ë është një ironi shumë e madhe që duhet të çoj edhe në fermë, që edhe duke ecur mbrapsht mund të shkojmë përpara. Edhe duke ecur mbrapsht mund të shkojmë përpara. Shumë filozofi kjo ferma këtë vit. I hope so. Mendoj se është vendi më i bukur për të bërë çmendurira. Dëgjo. Yes. Unë vërtet doja që kasti të kishte një lloj niveli edhe një lloj Artistllëku po, edhe filozofi ka i shumë Armand. E duam, e duam filozofinë, se është pjesë, shiko, çdo gjë është filozofi, edhe milingonat që janë nëpër bar, nëpër tokë, janë filozofi. Edhe milingonat janë filozofi. Okej, Klodi, dakord. Atëherë, unë po dërgoj dikë që të të ndihmoj, po sjell dikë që të të ndihmoj me gomarin, që ti të po. shkosh brenda. Sa nderi, maestro. Hajde, maestro, ja ku është. Maestro, suksese me atë gomarin mbrapsht. Sa mirë Yes. Arrin dot. Po pse unë jam në dorën e Ilirit tani, ë? Po tani je në dorën e Ilirit. Në dorën e Ilirit, në duar të sigurta. Do me hy me gjithë këtë në studio. Po. po. Okej. Ashtu do Ilir. Ndihmoje të lutem. Studio, po duhet mbajtur nga këtu Iliri që të Po prit ta zgjidhim njerëz, po s'e zgjidhim na merren me vete. Mund edhe mos e zgjidhësh, ne nuk jemi këtu për ta zgjidhur, jemi jemi edhe për të mos e zgjidh fare. Jepi. Më thjesht se kaq nuk. Po, po, po. Prit, wait, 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 wait. Very slow. Avash, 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 avash. Okej. Prit, wait. Me kujdes. Prit pak, pak, no accidents. No Okej, okej. Wah. Okej. Fantastike kjo skenë. A shikon Ilir? A ta kishte marrë ndonjëherë mendja që do fusje dikë në fe? Të gomar me njeri mrapsht, si kishte shku vallai. Ja tek jemi pra, ja. Hajde, hajde, hajde. Puna është Klodi, suksese, Klodi! Thank you, Havana, thank you. I love you, thank you. Suksese, suksese, mezi po pres të shoh ç'do bësh aty brenda. Ore, kur ngulet gomari s'ka zot. Ne nuk, ne refuzojmë të vim në studio. Tërhiqe, Ilir, tërhiqe. Wait. Po ky Po na tërheq të dyve, jo të ligje. Do të marrë me qetësi atëherë, po nuk e di, e ta lëmë ta bëjmë këtë show. Bjeri mbrapa, bjeri si këtu mbrapa. Dëgjo, a mos doni t'ju sjell edhe Mozën? Moza mund të ishte një perfeksion për ta bërë të eci. Po. Perfeksion. Moza, do t'i ndihmosh pak, do t'i ndihmosh pak çunat, lutem. Po i kam pasur mos e viska, ha? Jo. I mora në dru. Çfarë bëjnë gomarëve të mi ato? E shikon çfarë po i bëj. Ore, si i përdhunoni këto kafshë? Ja, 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 ja. Ja. Mirë, është, mjafton, mjafton. Nuk arrit dot, ë? Jo, mirë, është, mjafton. Një brava, tani, po s'ka vend. Okej, atëherë zbresim. Okej? Okej, good. Okej. Klodi zbret nga gomari dhe hyn brenda. Okej. Bëja për juve. Hello? Okej. Si jeni mbrëma Klod, dhe si Klod, si jeni dhe si Klod, si e dashur mirë, dhe si Klodi. Hello? Si je? O Klodi, I am here. Yes. Do të bëj një surprise ty. Si e dashur, si I hip gomarit dhe Po, ka mbrapsht. thënë pastaj, po. Po ka dhe gomarit dhe mbrapsht. E, si je? Mirë? Po, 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 po. Si Klodi? Si je? Hola. Si je? Si e dashur? Mirë? Shumë mirë, gëzuar. Beautiful. Tesi, mirë? Tesi. Në po tamam. Tesi. Nuk e di se çfarë, po. Ja po ri atje, po ulem. Ku dush? Okej. Ej, çfarë bëhet? Atje është i liri. Po ri. Po Po ishte shumë me gomarin ishte pak shumë e vështirë se mendova se mos kishte një përplasje, por ishte shumë interesant. Po s'kishe ndonjë mënyrë tjetër më Mirë se ju gjeta, ha? Sa them nuk bëhet më keq? Thank you. Pasqyra, po. Këto janë pasqyra. Rëndë të dheri, që që na bëre. Mos kam zënë fundi. Hajde.